që do të shihni në skenë ka ndodhur 100 vjet më parë. Murtaja e luftës së parë botërore kishte përfshirë shumë vende. Urejtja shëndezur flak, gjaku derdhe i lumë, pasha ishte ende largë, shumë largë. Ishte dhjetor i vitit 1914. Një i ftohtë i papar kishte mbuluar fushbetejën. Ishte një natë vërtet e ftohtë. Në njërën anë të frontit janë ushtarët gjerman dhe në anën tjetër ushtarët anglez. Dëbora zbardh gjithçka. Frynje e rulëritësa. Qielli është i hapur dhe në mbrëmje një hënë e plotë dhe mira i e ndryçues bën dëshmimtar të kësaj ngjarjeje. Ushtarët e të dy ushtrive janë mbura e djemë të rinj, i kanë sjellë në luftë dhe këtu në front ata luftojnë njëri tjetrin. Gjithë ditën e 24 dhjetorit, 1914, në fushbetej pati sulme e kundër sulme. Por aty afër mes natës, ndodhi një gjë e pabesueshme. Krishtlindja ishte afër, edhe dy orë, dhe data shënonte 25 dhjetor 1914. I ftohti bëhet i padurueshëm. Krismat e armëve rallohen. Thank you.
sot ka qenë dita më e tmerrshme për mua. Sytë gati më janë verbuar. Kurse dhimbja e plagës në kemë poshtohet. Ky dreq i ftohti do të më ngrihë këmbët fare. Këto janë dhuratat e luftës ti. Të falenderojmë Zotin që jemi gjallë. Po të duash, vishe këtë çorape në këmbën e plagosur. Do të desha një shishe whisky dhe ta pija të terë. Eh, mor mik, asgjë nuk të shpëton nga kjo luftë. Mallkuar qoftë, dita që u nisëm në luftë, jemi bërë si kafshë. Ke të drejtë, jemi bërë si jena që i sule njëra tjetërës. Pa dale, shqyqyr që s'po dëgjohen me krisma. Në mëngjes, mora një kartolin nga djalin. Po, ha, qëfar ka shkruar në te? Shiko qëfar thotë. Ledzoje, John. Merry Christmas. I dashur babush, babi tim të dashur, që po lufton në ditën e Krishtlindjeve, kthehu sa më parë i dashur baba. Sa më preku, lot me lëshua sytë. Steve, lidhe vetën. Sot është Krishtlindje. Gëzuar, ormik. Gëzuar dhe ti, dhe Zotin aruajtë. Krishtlindja është festë paqeje dhe dashurie, kurse ne i po vrasim njëri tjetrin. Të drejtë ke, Steve. Po shtë ju thua, oficerve tanë? He, ju, shfarë o përshmeris një atje? Azja, zoti oficer. Azja. Letë mos luftojmë sonte. Letë aharojmë luftën sonte. Qfarë me ndonë një shokë? Sonte kemi pashe. Nesër, gdhjet Krishtlindje. Merry Christmas, vëlezër. Merry Christmas! Atere, me të një shokë. Sot duhet të bëhet një marrëveshje mirë, gentlemanësh. Steve, tani duhet një marrëveshje, dhe jo pastaj. Rruga e pastajës të çon në shtëpinë askujt. Atëre, më jep një shami të bardhë? Prit, Steve. Mere, Steve. Le ta varvitin paqen në këtë ditë të shenjtë. Kush e ngrit gjatë ramut të botë? Turnëroj të olësh poshtë. Është Krishtlindje, zoti oficer. Askush nuk u don t'i thyej rregullat e luftës. Ulën transhe dhe hiqe flamurin e bardhë. Krishtlindja është festë e shenjtë. Dhe ligjet e shenjta i mundi rregullat e luftës, zoti oficer. Hiqe të thash. Jo, zoti oficer. Sot nuk dua të luftoj. Sot do nderoj zotat. Sot të gjithë duam paqe. Ky flamur është thirrje për paqe. Boll gjak kemi derdhur. Edhe gjermanët fejse kanë sot. Të ndaloj ta ngresh as flamur të bardhë. Është flamuri Krishtlindje, zoti oficer.
është edhe flamurit. Ska zot që të mdaloj. Grie më lartë, Steve. Se në këtë natë të zëjës me ziduket. Grie, Steve, grie. Bravo. Ata që kanë sy dhe dëshirë për paqe, do e shojnë. Drita e Krishtlindjes do të zbardhë natën e zezë. Bashkoju me ne, zoti oficer! Gjoni vlezër, bani veshë. Po këndojt një këndë. Shikoni po, flamur i barë, edhe nga Gjermanët. Jo, zoti oficer, nuk do ta ul. Vëllezër Gjerman, vëllezër Gjerman, Frohe Weihnachte. Merry Christmas. Gëzuar Krishtlindje. Gëzuar. Gëzuar. Kjo ngjarje ka ndodhur vërtet në 25 dhjetor 1914. Ushtarët Gjerman këndonin një këngë që u krijua natën e Krishtlindjeve në një fshat të Australisë. Kënga Natë e Shenjtë. Veç të shihje ushtarët e të dy kampeve, zemrat ju trokisnin fort, sepse kishin të dy palët të njëjtën dëshirë. Të ndalet lufta! Nuk do erdhi më gjak! Na jepni paqen! Poshtë lufta! Rovë të paqa! Gëzuar Krishtlindje! Në ditën e pashës nuk kishte të lodhur. Ata nuk dukeshin si ushtar. Ata ishin vëlezër. Gjerman dhe Anglez dukeshin një bashkësi. Që fytyrë të bukur që kishte pashja. Kjo histori e vërtet e vendosjes së pashës natën e Krishtlindjeve vazhdoi 4 ditë. Ushtarët deshën të ndalej lufta për gjithmonë, por për fat kesh nuk u ndalë. Ky ishte një tregim i bukur, ku çmimi i paqes paguhet me gjak, por vlera e paqes mbetet e përjetshme. Gëzuar Krishtlindjen të dashur mësues dhe nëzënës, paqja e harmonia qoftë mbi ju dhe familje tuaja.